është shtatzan. Olta Gjari poston videon që po çmon rrjetin dhe fansat tashmë kanë një dyshim. Ish banoria Big Brother VIP Albania, aktoria e mirënjohur Olta Gjari, sigurisht që kalon fansat e saj në më dyshje nëse ka apo jo një shtatzani të mundshme. Dhe nëse po, të gjithë duan të din rreth shtatzanisë së saj më tepër. Por ajo i ka dhënë fund zërave duke treguar një herë mirë se jo vetëm që nuk është shtatzan, por nuk është në planet e saj më të afërta për të pasur një bebe.